Një aksident i rëndë është shënuar paraditën e kësaj të dielën në autostradën Lezhë-Shkodër, në afërsitë të kryqëzimit të Kakariqit. Një makinë tip Audi, e cila drejtohej nga një 22 vjeçar, ka përplasur një 54 vjeçar që po drejtonte një ciklomotor. Makina ka humbur kontrollin duke dalë nga rruga dhe më pas është përplasur me malin në anë të rrugës. Si pasojë e aksidentit, ka mbetur i plagosur drejtuesi i ciklomotorit, i cili sipas burimeve ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Ende nuk dihen shkaqet e aksidentit, ndërkohë grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes.